pse duhet konsumuar finoku. Finoku sigurisht që ka vlera ushqimore, por më shumë përdoret për efektet e saj mjekësore. Përmban shumë proteina dhe mas fibroze, e pasur në vitamina C dhe E, si dhe dallohet për praninë e madhe të përmbajtjes minerale. Finoku në trajt kriprash veçohet për substancat minerale të elementëve natrium, kalcium, magnez e të tjerë. Finoku përdoret për t'u dhënë shije sallatave, por mund të konsumohet fare mirë edhe thjesht me vaj e krip. Për një kohë të gjatë, farat e finokut janë konsideruar pak të vlefshme dhe u desh kohë e gjatë që të konceptojë vlera specifike aromatike e përdorimit të finokut në shumë ushqime. Me farat e finokut mund të bëhet çaj i mrekullueshëm aromatik, duke marrë një lugë kafeje me fara finoku të shtypura mirë dhe të hedhura në ujin që valon për 10 minuta në një xhezve. Më pas, lihet të ftohet e fitrohet lëngu. Nga farat nxirret një esencë me shije shumë të pëlqyeshme që dikur përdorej gjerësisht për të maskuar shijet e rënda të një sër ushqimesh ose të bararave mjekësore. Për shekuj me radhë, vajrat e farrave të finokut janë përdorur edhe si nxitës për të hapur oreksin, por ato shfrytëzohen ende edhe si digestiv apo për lehtësimin dhe rregullimin e gjendjes së gazrave që formohen në zorr, një veprim ky që lidhet me vajrat që përmban. Ato nxisin mukozën e stomakut duke rritur lëvizshmërinë e pareteve. Finoku mund të përdoret edhe për spazmat intensinale dhe të shkuarat e barkut fëmijëve. Gjithashtu, mundësia e trajtimit të gjendjeve inflamatore të rrugëve të frymarrjes ka bërë që finoku të konsiderohet me veprim efikas për format e ndryshme të katarit dhe kollës. Si qetësues i mrekullueshëm për kollën, fal të tilla veçorive antiseptike, finoku kufizon agjentët e jashtëm patogjen. Zjejmë ujë në zjarr me një xhezve, duke hedhur gjethe finoku të grira sa të kapin gishtat, i lëm për 10 minuta në zjerje. Masa vendoset në një enë të vogël, nga ku mund të marrim frym duke thithur avujt. Nëse ke infekcion të qepallave të syve, atë mund të lehtësosh me anën e gjetheve të zjera të finokut. Masa e qullte të cilave vendoset mbi qepallat, sigurisht pasi ti je lënë për të ftohur disa minuta në qetësi. Nuk duhet harruar se veprim antimikrotik i finokut shfaqet kundër një numri të konsiderueshëm bakteresh si stafilokoku dhe E. coli. Finoku këshillohet të përdornet në humbjen e peshës për përmbajtjen e tij të ulët kalorike. Ai duhet marrë seriozisht për efektivitetin e tij për rënien në peshë. Ka forma dhe modalitete të ndryshme përdorimi. Grihet mirë, gjethen në frullator duke shtuar ujë pak nga pak. Mund të konsumosh prej kësaj mase një gotë në ditë. Mund të veprosh ndryshe. E kësisoj mund të pijet një gotë çaj finoku dhe ka të njëjtën veprim tretës.